Alo. Tizana e? Sie. Më kujtohë se do kisha ikur. Do kisha ikur? Po pse? Ora është 2:10, ti sa e ke? 2:10. Jepi uja sa e orës të ndë detë. Me që kujtohë se do kisha ikur, po e heq fishën. Jo, jo, prit. Zama. E di si është puna. Nga ta ti, ti ke 6 ditë që ke ikur. U zemërove kështu ti? Mirë, mirë, lëri lafet. Çfarë doje që morën telefon? Apo të pyesi si vjen zëri? Zëri vjen shumë mirë, prandaj mos u bëj më rak. Did. Alo, Did. Urdhëro. Po çu bëj që s'ndihesh? Ktu jam. Thashë se mos kërën nga shtylla. Të merren mend? Alo. Do kthehesh sonte? Po. Ta punës do shkojmë kinema, do vish dhe ti? Po bileta ka? E marrun biletën tënde, mirë? Alo, më pra si thua? Mirë, zana, merë. Ja unë për 2 orë them se arri. Atëherë në 5 para kinemas, ë? Po, Did, mirarç. O shok, o shok. Sa mirë që ndodhe këtu. Të lutem hy pak në shtyllë dhe lajmëro spitalin. Aman na e bë këtë mirë se kena një grua smurën. Ku është e smurën? Ja tash ti po e sjellim. Alo, zana. Më lidh urgjent me spitalin. Alo, spitali. Kemi një të smurën. Alo, dëgjua. Ju lutem në dërgoni autoambulancën në rrugën e Vuksanit. Afër kthese që u presim. Qëfar ka e smurën? Zdi mas në e gjerë, Dashamir, se që ka një dhimje këtu në anën e djathë. Ha mu i nërije, si e? Ma mirë. A të pështja dhe me Velencë? Jo, jo, s'ka gjë. Të falemi në eritor, Dashamir, se në shpetove. Punë sonë si dijej. Do të aqonim, apo s'do të aqonim dërë? E kishi mirë, Dashamir, po ja, në bë më keq. Ka 3 ditë që as ha aspi. E keni vizituar dhe doktorin? Vizituar, por të pyet të mira. Po ja, tek ne nuk i nxorin gjë. Qojin gjitet, në thakë. Kur? Po bëhen 2 javë. E mërë kasem? 2 janë. Po ba, 2 javë. 2 javë? Shumë e keni majtur për vlezër. Në thoshte. S'ma mori menja dhe aqë. S'ma mori menja. Mërë mikë, ti s'ke qenë për motrën tonë, po që ti bësh. Pse s'kam qenë? S'ma mori menja. Unë thashë se... Nese. S'ma mori menja. Nurije. Nurije. I ratë fikët prapë. Kapeni. Ticim. Ti doli makinës për para. Se janë kohet e smurën? Se që ka një dhimje këtu nënën e djathë. Sa kohë? Ka 3 ditë që as ha aspi. Shpesh i bjetë fikë. Po su shetësonë. Do të shroj. Kape? A ashtu? Mi.
Si e me motër? Tani jam qetësuar. Mos u mërzit, se shpejt do të çrohesh dhe do të bash si molla. Aman, et më shoqe. Sikur u bë më mirë, më duket. E po tani do më falësh. Mua ma do të zemra ndonjë shor dashamir. Prit, sa të marrim vesh ç'bëhet, pastaj dalim bashkë. Ti më gjetën vështira. E ja ta pim një kafe. Zere se pio, faleminderit shumë, por kam një punë. Motër si qofshin shkuar. S'ma ke me hile. Jo, me gjithë me ndatëm. Shka që arizëm? Po, që kishim ande? Mërova ata izolator. Po. Edhe të atë ishin kutur një aty rëndë. Ashtu? O, ke të pala nga pjetë. Të falim deri. Ju lirua djali nga ushtëria. Si, ju lirua? O, sa mirë. Po, që kemi këtej? Po, ja, nuk e shikon në mbyti puna. E, po. Viteri mërë, vla. Po, ti kënë zidonkës? Do vetë të shkojtë në Rojëm. Nuk e keni lënë shkonin kinema? Kinema? Më qish kjo pike e zezë, bak kinema e sot, pajde me muane. Oj, neve na dijet mjekra, kjo thot dalet në singari. Da, meri me vetek edhe qoja pjetin në lokalitet. A dhe shkosh nesë në shpi? Jo, e kemi lënë të bëjmë vitin në ri me shokët. Pas nesër do shkoj. E po mirë fundje pas nesër. Ha, ka dhe shumë? Një telegram, ju lutem. Telegram, ula. Më ke gjatë? Po tashën? Po e bletë, ju lutem. Të kinë galeria. Po këtë gjatë, gjinë, ke gjatë? Ua, që nge numër të rea. Po të hapim telegramin. Droni. Vera. Ma jetë një kutë në pjurë. Cile këtë? Vera. Qëfar doni juve? Një minutë. Ora 17, po japim lajmet. Klasa punëtore rrethiton, ashtu si gjithë klasa punëtore e vendit gjatë këtij viti, tregoj një mobilizim të madh revolucionar për të realizuar... Ashtë se që është një njeri që thujen arra, kush është? Teta. Po, nga një, po ju nga mbitë kështu. Nga mbime, në thuaj ti nga mbime, o po që nga shtruar mirë, së trote. Na, bëj edhe ti një punë, se në ranë këmë. Unë ti qa një halin se nuk ishe këthyër, kurse ti nuk di e shfare. Jo, më të lumë të përnder. Se të shkujtove ti, për të bëra mala, dhe nja unë? Ti fato ndë një këtu, që të bëjmë vitëri bashkë si shokë. Edhe jo që të mbash torba. Hajde bëjmë një gjiro. Qoj në dhoj. E, i pris një ordreqër. Unë bëndoj punë tjetër. Jo, jo. Jo, jo. Ja pas pak erdhën. Ashtë se që është një njeri që prit ka... E mërvesh veti, ke dera kine mas, kush është? Deda. Deda, vla, deda. Jeta profesor. Që nge, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Më thanë në posë nuk u bëgjë, a? Jo, nuk donin. Erdha të thosha që mos prisje kotë. Tani erdhe? Ja, s'ka pak.
Edhe rrobat nuk i kam rruar. Puna madhe, ti duke shumë mirë kështu. Ai kostumi do vjo petë tregon pak kuriza. Rezani thot që duke model. Model, tani në shkrive pare. Dole, mori. Shtë film i bukur. I bukur shumë. Unë po iki, pra. Mirë, zanë. Po më për cilë dera ty? Sa i he shturjeti dhej? Dhe me shokët, kështurjeti? Më është bërë zakon, gjithë një vetëm. Në një herë e ka vetëm duke biseduar më shtyllat. Me linjat. Si më duket kur shikojnë rrugët e qytetit. Sa herë bie fjala për ty të parafyturoj diku gjatë linjave, në pyll, në mal, dhe gjithmonë vetëm. Duhet jetë diçka e bukur, linja të gjata dhe një njeri rend poshtë tyre. Vërtet, a rend të dejt gjatë telave? Edhe rënd, ka raste kur duhet të rendish. Po pse, ku shikon ty? Gjarizaj. Ose bëj lik, gjarizaj të do më shumë nga të gjithë. Atëherë përse më sharm? Ashtu e ka zakon, në syrë nuk lavdron njeri. Por ama kur mungon ti vetëm për ty flet, që kur erdi dejda thot shpëtuam nga linja. E ku ju shkon juve mendja për mua, rrezik më harroni fare. Shtua del, ne nuk e ndim fare mungesën tënde. Është e çuditshme, po jemi mësuar me zërin tënd. Ja, ti mungon një ja dhe ne na duket sikur ke qenë aty. Pse ndodh kjo? Nga linja, zam. Mua dhe gjitha bisedojnë telefon, më bëhen të afërt. Ja, nuk të duket ty se centralistët e qyteteve tjera i ke shoqe? Po, tamam. Një gazetar më ka thënë se linja telefonike i afron shumë njerëz. Vendet. Ha po luajnë këta? Kanë qefin e tyre. Çudi, gjithmonë shumica e difuzve janë kundra as. Megjithëse ai përfaqëson qytetin. E po i dopti ka nevojë. Lunera, t'i gjohë si kumë zhinë linja. Më mësuan dhe mua veshët me tele. Nuk do shko shtëpi? Kam pak punë këtë gjagjaj. Ti nesër këtu je? Po. Me shokët do t'a bëni vitë në ri? Mhm. Mirë, pra shifemi nesër, natë në mirë. Natë në mirë. U, se shdo t'ja... Natë në mirë. Buf! Se ç'na është, një njeri që rrje pret gjithë ditë në ditës ke porta e kinemas. Kush është? Deda! A më me zamë. Deda, pra. Ashtu, ja edhe porta e kinemas. Tani, është se ç'na është, një tjetër që i afrohet edhe shkon e takohet me të. Alo, alo. Mega binë numër 3. Kush është? Zana! Zana! Nëse dënohet ai njeri që nuk u hapet shokve? Me varje! Ta varim! Pas kështë e pasur gjak në hëmbë dhe i që më shëndosh të shkua. Gëno, bisedohem ato të ekspeditës? Se që kanë zajuar një papritur? Se që kanë zajuar ata qatë papritur? Gëndarën në kromë më duket. Nëse do nisin kampionet për Tiranë. Me shakavi? Jo, mi gjithë më në kam. Kalova sëpë në sonda, poshë në projë e ndrave që e ndelur gjithë aty. Bufi. Këtë ma kisha thënë që në fillim. Ej, në fillim kish halë të tjera. Rrit, ato se s'kam gje për shakat. Digjo më mua, po e dreth kë. Po për drethur e drovik, vetëm se nuk gënjen. Kemi kohë që e presim këta. Po shkoj njërë të marrë ekspeditën dhe lefon. Po pse nuk të pritet dhere në gjese? Ore, kemi 3 vjetë që po e kërkojmë plëm për plëm këtë të shkret kron. Pa do po me kë bisedoj unë. Jo, të drejtë ke, ky me zani është një qikë si kaqori. Zaten këta të nërtimit janë një qikë. Erdhom, Shiko, filloj edhe Debora. Po, për ndërzuri, që gjë e bukur.
Ande nga ne nuk bie kur. Bie me slogje të mëdha. Nesër gjithë qyteti do gëllë i zbardhur. Sa qef, viti ri me të borë, është e para erë një jetën time. Dhe ti doje tikje. Bravo me zonë, ti e qera ta për të mbushur mandje. Gjasht dit në thave sytë, ku djallin shkove. Në rova ca izolator. Ishim plasur nga erë. Kur sërë dhe mbrëmë, kujtova se na e drove. Ehe, u thash këtyre, ka shkua në fshatë. I lajmërove gjë. Qëlloj babaj në lokalitet dhe i thash në telefon të mos më prisni. Mërë e bukur e kene regulluar. Ty fata të vjen ndorësh për tjua pun. Po si djetë mund të kemi dhe si dasë. Nesër me zani ka telefon me verën. E një thënë t'ajo se erdha, atere do të veqë do të vejë për vitë në ri. Vërtet me zanë? Për ndërë nesër duhet mandat. Po, po, o jo, me pralla nuk rrimo. E, mërë, nuk e ka fajnë ajo. Po bën 4 muaj. Do regulluat, do regulluat. A, mërë la, merë shamu nga kyti. Ky ustaj nuk ndjetë fare. Veç prite, prite, kur të vindoj ditet na thote, e disi ishtë puna, liromën i në qikë dhomën, sa të sjellë nusen, nërsa ti ke 4 muaj, dhe akoma s'po na nxjerrë gjë në dritë. E po si do të thoshte i madhi ganinë dhe tila raste, eshte se që është mbushin tre gota dhe qëfar bëjnë, e? Finë, fato! Po, shef! Finë! Po jo tre, 4 gota! E, more vesh gjë. Nesër tash ti s'doli njëri në telefon. Me sa duke duke në shkuar të gjithë tek sonda. More, vutares është bore bukur që bie. Me zanë, pide t'i mbët. Ka zënë më të shtërnguar këtë borë. Do shtroj shumë. Gjaj, gjysha ishte smurë me temperaturë. Po që kishte? Fto urë tha, po këtë dyrë. Mere pastrorizin, mua mi letëra funcionë. Ale dhe kine maja në udonëte. Toni, zërëvën po temë. Po më thash me mamaj që nuk do të shkojnë kine ma, vetëm sa të lajmëroj. Ty të mbeti të lajmëroj shate. Si a thonë... Bid. Po që punë bëndë temë? Filërojtës. Filërojtës. Ta më manë gjëzanate kanë këtë dynja. Hape portet se është profesori. O, Zana, pas ka ardhur? Ta shije se që bë këtu për jashtë, po të di. Se kush më qëlloj dhe mua me një top dhe bore këtu. Dhe ju luajtës? Po, luajtëm, u knaqëm. Brema? Mirë në brema. Do ligje? Jo, akoma. Urdhëroni. Po, në ndimoni që kjo shoqe jote. Kam një orë që kërkoj Tiranën dhe prit një minutë, thot. Nuk ka faj, është shumë e ngarkuar linja tani. E lezove gazetën sot? Jo. U botua jo poezia ime. Ajo kur kam verë? Po, vetëm se kishin hequr një strofë. Alo, Roza, ta moj qupë për Tiranën. 14-12. 14-12? Po. Alo, Janaq, ti e? Gëzimi jam. Gëzuar, gëzuar. Mamaja si është? Faleminderit. E lexova po si jo? Po dëgjoj. Pse kishit hequr një strofë? Pastaj unë ju dërgova 4 copë. Pse kishit botuar vetëm një? Kështu? Kurse mua më duket shumë e rëndësishme. Më falë, po mua kështu më duket. Jo, jo. Vetëm për këtë të mora. Të lutem. Natë në mirë. Nuk e kuptoj përsëri pse e kishin hequr strofën. Do shte s'kam pasur vënd nga zetë. E kanë kolaj ata, feti futin lapsi. Pse, ti i bënd bukura vjerësha. Toni të bënd kështu, ne i mori me në fare këto ditë. E po, viti ri? Desh më doli nga mendja, Zana. Më tha shu që agëronit se kish dalë akrilik në Tiranë. Merë ministrinë në telefon se duhet bisedoj me baban. Se a jeti nuk është këtyr akoma? Jo, akoma. Më veti ma të ekipin ministri.
Zana me rehejret se mos nishtet për këtej. Mirë, mama. Dhe qëlloj kjo vitiri me të borë. Zëllë vetë i detë. Po ty s'ku pas ka zënë gjumë? Ke mera? Për ndërë, se shumë andjel zemra që s'ka për të ndalë nesër në telefon. Në qore ke? Në katër. Se marrë vesh fare. Kur isha tani radhën e fundit, qau. Po hajde tash, hajde të marrë që tani. S'largohëm do të këshu nga puna, më tha. E, po mi, kur vi këtu, merë në telefon dhe më zjarë një avaz tjetër. Nuk ke mundësi të transferoshe të vjeshtim, thot. Se marrë vesh fare, me grua dhe pa grua. Ata të komitetin më thënë, o bjerë gruën, o ne aje prapë dhëmë. Po të bjerë aty, regulohë. Kolla ishte e punër, detë, po nuk rrjet vetë. Po nuk erdi ajo asë që më duhet dhëmë, le ta marrë. Deri sa ta bëri vetë lajmë hirin, me siguri do të vi. Po ja nuk dhe në telefon. Ka një dreqë motra e që ja bënë kokën qorbë, me lodhi. Nesër duhet të ndaj shapin nga shëqeri. O po ajo, si kur lozim ku kam qef. Edhe koha shiko si këtheu tërsë. Kush e di, mund të prishin edhe telefonat nga gjithë këtu fanë. Dhe atërë ka gojat flasë, së mdole dhe thotë. E ditë. Qëfar? A prishin telefonat nga erë? Edhe prishin. Tani në male kjo erë është më e fortë. Po, po, po. Edhe kjo na durë. Po pse që mund të ndonë? Telat mund të këputën. Shtyllat të rëzohën. Izolatorët të thyrën. Hej, dreqja punë, se shme vete ka shtërës asë vetë se di. Po pëse gjërumë, ka që kolla ju këput kanë telat? Ato janë gogja trash. Edhe këputën? Po, po. Mare, sa shkoj e vëra? Një. Flitani, do gëdhi i prapë nesër. Kështu ka qërët, sigur e kishe pushim, sot. Po dal njëra dhe nga posta. Gjitha i të fanë mërëm, s'ma hamajnë dhe këtë dal pa gjë. Në pas dal gjë, qëfar? Në pas dal gjë, qëri kënë vetë mija. Pse vetëm ti e, s'ka të tjera. Po se cili ka linjën e vetë. Pas taj kolla sot këtë edhe nga malet e rrunës, kur se sefi shka gjenu shatë të kalamajtë. Ta lajmëronim, të diu këtë edhe. Pas taj vetë the se kolla të dhijë sot. O, dhe ti gani, prit të vikë, zefi prit sa këtë edhe, kolla. Po ti qëpate? Do dal njëherë. Qo se është e vërtet ajo puna e kromit, nuk është gjë e vogë, gjë. Oh, që a kini zhjur jo, sa shkoj jo? A, manë edhe ti me sanë. Lirë e aksës të shdjegur e mdhirje, jo. Ti ka një kotë për zhjë. A di shkallin tim nuk të të shutë. Po jetë za kalama nga mëndë. E, mirë, gëzuar. Dë vjetë unë gjëllë postë? Shtë të bëshim e mjesë. Po të eshe të më vonë. A ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Fla pinguini. Kegjën e hundës.
Po di aty që ke gdhirë sonde? U, deda, hajde, deda. Një pache, drita. Si o gdhine, o djallë, behar. Mirë, mirë, po ju si jeni. Ja, po ham një kashat bukë se qysh djesë kemi futo gjënë goj. O, shoqe. Urdhëro. Tri rakia. Si urdhëro. Motra si u bë. Keq ishte natën, o Dashamir. Tonë ti që as doktori i operacionit nuk është këtu. Po pse? Ka shkuar djegjer në malës. Quen makinën ta marrin, po së shkëthyrë. E, të lashër, mik, të lashër. Mosu mërzit, motra do shërohet. Në Sashov, nuk i shpetën do të thikës ajo. Hajt për të mirë. Për të mirë dhe motrës të shkuar. Të falem nërit. Ja vete, ja nuk vete maqina gjerën malës. Dvorë është. Ku dreqin e njësë dhe vdojnë e vogën shtëpi? Ta kishe ta qojë të thirë një doktorin. Sa të vejt vijgjer në malë asaj, telefoni ka kryrë pun. Mirë, thua. Si në pushkoj menja? More, thua, i skapsuar gjë e linja. E për mua do më falni. Tunë gjë tjeta. Tunë gjë tjeta. Tunë gjë tjeta, mirë, o pjekëshim, orë Dashamir. Alo? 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 Po si të lidh me Tiranën, më shok, linja nuk punon. Provojme më njëtë. Alo? Alo? E mora vesh për motor, po është prisur linja si duket. E po ja, kjo është. Pa përri që i rëndë, dam laja i rëndë. Alo? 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 Da, ma zala se përgjit njëri. Hajde, pike zez, hajde. Mjës, si është puna? Da, da ku të falë. Alo? Bravo të qofti me zemë. Alo. E keni ndërtuar linjë me kreqe shkrepsish. Do një kene marë ajo. Alo. Nuk e keni mëndit e puna. Njerë të frizë dhe hop linjën tokë. Nuk kanë faja ta gjeriza. Mbrëm tje gjitha i tufanë. Rima i rolë të kokën të dhe. Sa të hapja zhjë dhe pa e merë vese si të kërsasë tu. Tirana nuk punën. Shkodra jo, puka jo. Rjetë këtu, shkom bytë të thujtë. Alo. Alo. Po shlupej motra juve. Linja së punon. Kanë hak, duon të bisedoj njerëzit. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Aman, shqyqyr që erë dhe zana, koka po më dhëmë. Se, se është punë? Êshtë këputur linja, plasëm, dhëre, dhëre, zë njeri. Gjitha i qamet me gjithi, apo s'keme në këtë të ruar, vitëri? Unë, pas që antër dhe, mirë më gjithi. Yes. Ta qaj alin, zana. Alo, pukën, është prishur linja, nuk punon. Po, si të them, pak më vonë. Kush ishte? Ata të përmbullimi, Gjeriza. Unë po shkoj deri në komitetin. Alo, Kuksi, mirë pak Tiranën të lutem. Edhe ju është prishur linja. Dëbore madhe, eh? Edhe këte nga ne. Alo? Malasin, prita provojmë njerë. Alo? Alo, Malasin? Alo? Alo, spitali? Mala si nuk punon. Alo? Po? Nuk ju lidh do të qërku i spetës, punon linja kryesore. Qoj, më vonë. Qudime ju të posës, gjanëm. Po pse nuk përgjigjeni, më shoqe? Kam një saat që i bje zilës. Shkodrën, më shoqe, sa erë duhet ju themë? Alo? Nuk punon, po ju qëfar bani aty? Alo, centrali, jemi ekspedita geologike nr. 2. Po pse nuk dëgjohet, gjanëm? Ekspedita, alo, me dëgjon? Si? Qëfar thua? Nuk dëgjohet fare, se qka një zhurë? Ta provoj një rrushë, gënjë. Alo,
Alo, Zana, Zana, të lutem, në lidh me ekspeditën geologike numër 2. O ja, se çka telefoni, nuk dëgjohet mirë. E pra, të lutem shumë, sa të rregullohet linja, të lidh me një. Alo, alo. Dëgjo, Zana, e di unë, kështë thoni ju kur keni punë, por kam një halë të masë, kam vajzën të shtruar në maternitet në Tiranës, për të lindur, aman, më lidh me Tiranës e po më luen më ndekokës. Po shkëputur linja, majnë, nuk beson, sa të regulohet të lidhë. E mirë, të keqen, këtu po të kresë. Alo? Po, mama, nuk të lidhë dot me Tiranë, në shkëputur linja. Aman dhe ti, mama, po si të lemrujt blej akrilik? Nuk punon linja, pra? E mirë, mirë, hajde. Na siguruan sa njerës, po me belat malë. Gjithë forësa t'i ka njësu për hapin e rrugës. Ka ngellë makinat. Da pas në këtë e s'kolle. O, Lazar se vjen. Me sigurie ka zanë bora ma tamë. Po ku i ndodhe sot është kretë. Nejse, dëgjo. Po që gjithë serioze në lemëroj që t'nisim njerëzit, e? Po s'ki mërak, gjeri za vratë. Ju ikësh? Po. Vetëm? Po që të bëjnë? Ja dhe mama e jo dhe do akrilik. Gjete e kohën dhe ti për të përshaka. Ha, kapitan, o burra, s'kemi shpresim. Bur, si më therin kockat. Ka për të rëmë prap dhe burra. Do shko shlek? Ja, gjete krylli. Dyshoj një dy vend nga ty. Pritja pak dhe të sejtë. Jo, falim në rica, po hana. Ditën e mira. Me ru papshë. Është bllokuar qafa e Nikës. Po ti për ku? Po shkoj qo linjë njerë. Unë e mbarë. Alo, alo. Po hëmur e ty, gjete gjë. Ja, provo të lidhësht njerë me ekspeditën. Me ekspeditën? Po ti ku je? S'jam largë, jo. E shoh postën që këtu. E shë, a? Po erën e bukës djegur, e ndin? Cilën? Erën e bukës djegur. E arova dhe e shkrungoj soba. Sa i ke që je. Se përqeu buka ime, ty, a? E tjetër do të zëmrohen, të atish. U zëmërua. Alo, alo. Pak më vonë, më shokë. Shko nga pinë në tre. Alo, alo. Pak më vonë, më shokë. Alo. Erdi të shokë. Qëfar do të shokë? Alo. Erdi të pysi vjen zëri. Zëri? Shumë mirë vjen zëri. Po ty? Alo. Pa pra, si vjen zëri? Alo. Një minutë, më shokë, një minutë. Pa pra. Pa dhe, na qënë këve guak. Me kë kujtonë se talështi?
Alo. Spotale më shoqi. Erdhat pyet si vjen zëri. E mori vesh tash çfarë pret? Alo. Bravo. Çkeni këtu që? Po erdha ty si vjen zëri, po kjo shoqja ma mori për ters. Mori që bëj çuditshëm ti, do ikush i ty apo jo? Lutet central, falë. Po prit na bi, detën e kemi toni në Shfillorojci. Ah, shumë mirë. E paska gjetur ditën prit për shaka. Më shkon të shikoj linjën aty në plasë kokën po vjen këtu. Alo. Po, foli këtu, foli. Zë dukesh e vajzë urtë. Po që ke mërzitur shpejt me këtë punë. Jam mërzitur, sa mërzitur, kjo është punë për mua. Ti shikoj linjën atë bëj. Na plasë koka duke thirrur. Vinë më përtasin mua, se kur e kam unë fajnë që s'plasin do të telefon. Qëtësov, qëtësov. Ti s'ke mbushur javën që ke filluar punë. Më do mësosh. Ka rast e kur edhe të përtasin. Më ti mos më mërzit. Më dhe mos i fyë e njërës. Alo. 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 Shkojnë punë dorë Nikol Prenga. Ja, shikoj e vetë. Vjetrat i theu era, trejat po i preu linja. Pra na ju zemrove ti. Dhe deshet pan zire i natin ke brevë. Ah, more detë, të presesh një dru është kolaj. Po të arritesh duen vite. S'kishim si jabën. Në ryshe të zgjate linja dyfish. Nese, nese, të shkurat harruara. Apo vjen të pjeki kafe. Nuk më pretë kohë. Kam me rak se s'do të mysh në shpinë time. Jo, Nikol, jo, për s'po na punon linja. A ke ndërmend njitesh në mala? Po do njitem. Mora, jenë vete. Se shikon se po prishet moti prap? Pa qka ka kohën e vetë të ashti. Po të pak të në hyë e meri në...